Мета там пес Марс, кшили баш як дурас, на ньем бледе яш срадар, на промет мьетеве те комуникимите електроник, мира той пляни на прджисон бендор. Урбанисти Ардиан Мука, еда махерат, ка шпреру чендримин ати, би манюра се си кю план че ешь дорзуар пран ауторитетит вендор, че на видим 2016, дэ че ешь концептуар на то ко, умира туа. На ньем интервист пор Адрианета, и е цилсон ньо тур па той че ндод на дурас, ку нга штопия ме ньи клик, кшили баш як монопартиак, мира тон дичка че дот ндикой на ето на банорве то дурсит, пор 15 видет арчме. И ведми плани па мира туар на Шчипри, i cili u miratuar në fshatësi 15 ditë më parë kundër interesave të qytetit. Do të kemi parasysh që plani i përgjithshëm vendor do ndjeki hapat e tij për aprovimin në qeveri. Pra do shkojnë në aprovim në Këshillin Kombëtar të Territorit. Natyrisht kjo që ka ndodhur në Durrës është një për mendimin tim është një turp për qytetin ku një këshill bashkiak monopartiak nga shtëpia me një klik aprovon diçka që do ndikojë në fatin e të gjithë qytetarëve Durrësak për 15 vite të ardhshme. Problematika kryesore e këtij plani është që është një plan i cili është konceptuar nga viti 2016. Pra studio që ka punuar për bërjen e planit e ka dorëzuar në vitin 2016. Në vitin 2015 Këshilli Bashkiak i asaj kohe hapi rrugën bërjes së planit përgjithshëm vendor dhe në 2016-ën në ndjenin ton, ky plan është dorëzuar pranë bashkisë Durrësit. Është një plan 15 vjeçar, ku neve sot që flasim, jemi në 2021-in dhe aprovohet një plan i cili është konceptuar me gjitha problematika duke filluar nga viti 2016. Kishim shansin që këto 5 vite që ky plan ka bredhur sirtareve të bashkisë, sirtareve të kryeministrisë dhe ku klientët e qeverisë nuk lejonin që ky plan të aprovoj, është i vetmi plan në Republikën e Shqipërisë, i cili nuk ishte aprovuar deri para 10 ditësh, dhe u aprovua, për mendimin tim, në fshetësi, me 51 vota të Këshillit Bashkiak monopartiak, kundra interesave të qytetit. U bë një dëgjesë publike sa për të larë gojën, 3 ditë për para, 2 ditë për para, me 10 persona në kuadrin e Covidit, ku nuk u lejonin të ishin më shumë prezenca, ku edhe ato persona që ishin në sallë për dëgjesën publike, ishin punonjës bashkie, nuk ishte specialist, nuk ishte grupe interesi, pra nuk u dëgjua fjala e qytetit, dhe besoj që do jetë një plan i cili nuk do t'i shërbej si që duhet qytetit. Specialisti i fushës shpjegon dëmin që i vjen Durrësit nga miratimi i këtij plani kundër të tjera, porti më i madh në vend nuk përmendet fare. Pra, Durrësit i hiqet me një të rënd të lapsit, ajo çfarë Zoti i ka dhënë dhe i lihet vetëm pjesa e turizmit. Pra, sa un kam arritur të shoh është vizioni dhe zhvillimi strategjik që është i parashikuar në këto 15 vitet në zhvillim. Qyteti Durrësit shihet si një qytet turistik, ku ajo që neve njohim Durrësin, pra si porti kryesor i vendit, si një port hyrëse edhe për pjesën e Ballkanit, nuk përmendet fare. Bollkaq, këtij qyteti i ke bërë një dëm. Pra Zoti i ka falur pozicionin strategjik, i ka falur të gjithë atë që është një kryqëzim rrugësh kryesore, detare dhe toksore, ku pjesa logjistike duhet të ishte një prioritet për qytetin e Durrësit. Në vizionin e qytetit dhe në zhvillimin strategjik nuk përmendet fare. Të flasësh thjesht për turizëm, unë them që plani që diskutohet për portin e famshëm nuk është që ka lindur dje, nuk është që ka lindur para një jave, para një muaji. Në kokën e kryeministrit ka qenë gjatë gjithë kohës. E them këtë sepse të gjitha indicjet të çojnë këtu. Pra, Durrësit i hiqet me një të rënd lapsi, i hiqet ajo çfarë Zoti i ka dhënë dhe i lehet thjesht pjesa e turizmit. Pra, është sikur një trupi ti heqesh një pjesë të mirë të tij dhe ky trup do vuaj. Për fatin tom të keq, nëse kjo do kalojë, sikur se janë gjitha gjasat që të kalojnë qeveri, sepse projekti nuk është i bashkisë Durrësit, projekti është i Edi Ramës personalisht, si për zhvillimin e portit, dhe logjika që i ka që qyteti Durrësit, sikur se qyteti Vlorës, mos jenë qytete logjistike, pra mos jenë porta hyrëse,
për trajtimin e mallrave, për trajtimin e njerëzve që lëvizin, po të jenë thjesht si qytete turistike. Po mendimin tim kjo është shumë e gabuar. Urbanisti Muka sjell në vëmendje edhe projektet për rikualifikimin e rrugëve kryesore të qytetit, ku nga ana profesionale nuk është e mundur që në një segment rrugor prej 400 metrash të ketë tre rreth rrotullime, duke bërë që në Durrës, në vend që të zgjidhet problematika thellohet duke rënduar trafikun, pa haruar mungesën e vendqëndrimeve publike të automjeteve. Sipas ish antarit të Këshillit Bashkiak, çdo projekt duhet të diskutohet me grupet e interesit dhe specialistët. Mungesa e studimeve të mirëfillta për korrupsion të pastër janë një kosto shtuar si për qytetarët, ashtu edhe për fizionomi dhe identitetit e vetë Durrësit. Është e njëjta histori, pra duke mos pasur një plan të përgjithshëm vendor të aprovuar, automatikisht të gjitha vendimet që do merren nuk janë vendime profesionale, nuk janë vendime të cilat shkojnë interesat e qytetarëve. Janë korruptive, kjo është pak po e sigurt që janë korruptive, dhe fakti që pjesa e infrastrukturës rrugore, por jo vetëm, është lënë mëshirë të fatit dhe në dëshirën e atyre që kanë drejtuar Bashkinë e Durrësit, që për mendimin tim nga ana profesionale nuk ka asnjë lidhje. Nuk mundet që në një rrugë prej 400 metrash të zhvillohen tre rotonda. Rotondat në konceptin e tyre janë për shpërndarjen e trafikut, ku njerëzit nuk presin në semafor, ku humbet më shumë kohë, por me rotondë bëhet ulja shpejtësisë dhe shpërndarja e trafikut. Por brenda qytetit, ku trafiku është i kufizuar në 10 km në orë, të vendosësh tre rotonda në tre akse kryesore, po flasim shpërndarje në tre rrugë kryesore të qytetit, për mendimin tim nuk ka nevojë për specialist, sepse edhe një fëmijë i 8 vjeçares po ta pyesësh, me siguri do të thotë që është një veprim i gabuar. Dhe neve po e shohim ditë për ditë që në vend që këto të bënin atë që është viabiliteti të ishte më i rrjedhshëm në Durrës, neve po lindin për ditë më shumë probleme me trafikun. Njëtat problematika edhe për trotuaret, ku nuk është një studim i mirëfillt që zgjerimi i trotuareve duhet të ishte shoqëruar me pjesën tjetër, duhet të ishte shoqëruar me parkimet. Në Durrës neve të gjithë e dimë që nuk ka parkime publike të mirëfillta, ka privat që kanë zaptuar territoret bashkisë dhe për këtë nuk japin përgjigje asnjërit, se kjo është Bashkia e Durrësit. Dhe të gjithë neve vuajmë. Diskutohet në një projekt që dhe gjithë zona e bulevardit kryesor do kthehet në zonë pedonale. Unë nuk e di se ku duhet qytetarët dursak, ku duhet të parkojnë mjetet e tyre. Çdo gjë mund të bëhet, por bëhet pas konsultimit me publikun, duhet bëhet pas konsultimit me specialistët. Pas kësaj duhet gjetur në fillim zgjidhja për ato çfarë do jenë efektet që do japi ky veprimi apo ndër veprimi që do kryhet, dhe pastaj mund të bëhet, ndofta mund të ishte bërë zgjerimi i trotuareve në zona të caktuara dhe jo të merren gjithë rrugët kryesore të Durrësit. Unë besoj pa një studim të mirëfillt, po për korrupsion të pastër, duke prishur edhe atë çfarë është pastaj fizionomia e qytetit, atë çka kemi lidhje me trashëgiminë e qytetit, kemi të deformim dhe këtë Durrës deformuar që të gjithë neve sot e shohim dhe konstatojmë.